Live from Tirana. Live from Tirana. Në këtë pjesë të tretë Live from Tirana do të flasim pak për vendet turistike në Shqipëri gjatë periudhës së verës. Ne e dimë që tani temperaturat ku ngrihen, jo të gjithë duan të jenë në punë, por fillojnë dhe planifikojnë që fundjavat e gjata, por edhe pushimet verore. Dhe për të folur për disa vende turistike në Shqipëri, unë kam kënaqësinë të kem të ftuar në radhë parë një mikesh, ajo është gazetare, është konsulente udhëtimesh, eksperte e turizmit, Flora Xhemani Baba, mirë se erdha. Shumë faleminderit për ftesën, edhe se në fakt siç është bërë edhe tradita tani që i hedhim, i anoncojmë gjithçka është bërë, edhe radio ja është bërë e shikueshme, por pra na falni shumë për multidimensionalitetin e gjërave, por është bërë vërtet e domosdoshme kjo gjë, edhe kur u takuam përpara programit, pra bisedën që po bënim para hyrjes emisionit, më kishte vajtur mendja që kam ca kohë bashkuar në radio, në radio, se kur vin Wake Up është edhe radio edhe televizion, por thosha, ku do shkojmë bëjmë në një program, dhe me thonë sa të vënd që ka të kufjet, që do të gjoj zërin tim bek në vesh, edhe radio është një magji, dhe me thonë, të cilën unë her pasere kam nevoj të apërjetoj, të gjithë kemi nevojë për një dozë të diçkaje të mirë për të marrë energji pozitive. Unë her pas here kam nevojë për një dozë radioje. Kështu që shumë faleminderit që më ftove. Dhe shumë e lumtur që ti pranove ftesën, dhe tani duke qenë si një njerëz që eksploron gjithandaj, jo vetëm Shqipërinë, por edhe jashtë saj, por unë dua të ndalem pak në vendin ton, sepse gjithmonë duket sikur njerëzit që jetojnë në Shqipëri duket sikur e njohin të gjithë Shqipërinë, por në fakt jo. Ka edhe vende që ne nuk i kemi prekur ende, edhe që mund të jenë vende fantastike dhe që mund shijosh qoftë një fundjavë të gjatë, qoftë edhe pushimet verore. Dhe automatikisht vera lidhet me plazhin, por unë e di që ka edhe njerëz që preferojnë malin, natyrën. Sigurisht. Si është ky raporti gjatë verës? Shiko, edhe ne që kemi 20 vjet që merremi me udhëtimet nëpër Shqipëri, pra që e zbulojmë ose e eksplorojmë Shqipërinë, nuk pretendojmë asnjëherë që e njohim të gjithë Shqipërinë cep më cep, sepse reljevi i saj, pra gjeografia kaq e larmishme, bën që ti të mos i kesh zbuluar dot të gjitha skutat, të gjitha fshatrat, të gjitha majat e maleve, të gjitha shtigjet natyrore, të gjitha liçenet, ujvarat, do me thënë, çdo qoshe natyrore e Shqipëris të ofron një gjë të re, të cilën ti ose nuk e kishe vizituar ose nuk e kishe dëgjuar fare më parë. Në qoftë se unë do rria tani t'ju listoja ju këtu vëndet të panjohura, ajo listë do ishte shumë e gjatë. Do ishte ende shumë e gjatë. Kështu që unë mjaftohem gjithmonë me këtë që të them që Shqipëria ende nuk është zbuluar e gjitha. Fakti që ne sot e marrim gjithçka me kënd vështrim, pra edhe sikur ti të flasësh për një destinacion të njohur, si fjala vjen Elbasani, ha, me që e kemi këtu afër Tiranës. Askush nuk e njeh gjithë Elbasanin. Jo si qark, që nuk diskutohet, që ka dhe librazhdin me vete, dhe më thonë që vetëm po të flasësh për parkun Shebenik Jablanic, që kam përshtypjen që është riemërtuar parku i Shebenikut, me qenë se pjesa Jablanicës kryesisht i takon Maqedonisë Veriut. Vetëm po të flasësh për atë park që ka dy qëndra, Steblevën dhe Rajcën, ti nuk pushon gjithë ditën së foluri për shtigjet, për liqenet e brëndshme, për shpellat ku ka ikona religjioze. Pra, të flasësh për një destinacion multidimensional, ti mund të flasësh gjithë ditën. Imagjino pastaj për destinacione tjera natyrore. Dhe me që folëm, Elbasani, pra qarku Elbasan, ka disa pole të cilat nuk njihen në përditshmëri dhe nuk parazgjidhen për pushime. Ndër këta Gjinari është më i njohuri. Po, edhe është një vend që unë personalisht kam vizituar, edhe zgjidhet. Ama nëse flasim për liçenet, liçeni i Funarit, liçenet e tjera të gjitha, sepse kemi Belshin, i cili gjithashtu ka hapur disa mini pole. Pra, Belshi me qendrën e vet. Disa prej liçeneve të vogla, Seferani që është aty afër, kjo pika natyrore që është bërë tani, që është bërë si një eko resort. Janë disa vende ku ti mund të humbasësh plotësisht në natyrë, edhe të mos të bjerë ndërmend fare për detin, për shembull. Ama për të mos ja ngrënë hakun detit, ne mund të themi që ti mund të gjesh plot pika në natyrë që janë pranë detit, por që janë gjithashtu
po aq pranë natyrës. Do ta vazhdojmë këtë bisedë dhe do ndalemi te secila nga këto ku gërshetohet kaq bukur edhe deti dhe mali dhe natyra, edhe jo vetëm që të shkosh edhe të rish buz detit edhe gjithë ditën mos bësh asgjë, por të alternosh edhe të kesh edhe aktivitete të tjera. Sigurisht. Por fillimisht do të shkojmë në pak publicitet dhe rikthehemi sërish në studio. Flora, ne sapo morëm vesh edhe disa vende afër Tiranës, siç ishte Elbasani dhe që ka edhe perla natyrore që ndoshta jo të gjithë i kanë zbuluar. Unë personalisht mësova disa gjëra të reja që nuk e dija, edhe e them gjithmonë, ne nuk kemi eksploruar vendin tonë dhe kemi këtë dëshirën për të eksploruar vendet e tjera, por është bukur të eksplorojmë. Jo se është gabim, por është bukur që të eksplorojmë edhe vendin tonë edhe për ta njohur më mirë. Por një ndër problemet, përpara se të pyes në këto vende të tjera turistike ku gërshetohet edhe deti dhe natyra dhe mali, edhe çfarë mund të bësh tjetër dhe çfarë ofrohet ndryshe, një gjë është që gjithmonë ndodh kjo, që janë turistë të huaj, ata apo ato që eksplorojnë zona shumë interesante në Shqipëri dhe më pas i zbulojmë ne ose shkojmë ne pasi kemi dëgjuar prej tyre. Pse ndodh kjo gjë? Unë mendoj që kjo ndodh, ose në fakt duhet them ndodhte, sepse ka ndryshuar. Ka ndryshuar situata dhe për të mos i ngrënë hakun atyre që e kanë ndryshuar këtë situatë, ne do duhet që t'i përmendim të dyja anët e medaljes. Kjo ndodhte sepse ne ishim më të etur për detin, sepse ne kemi një lloj tendence drejt turizmit masiv dhe turmave. Pra, në qoftë se besoj se kjo s'është më sot një risi, ti e shikon që në dhërmi ose kryesisht në rivjerës parkon gjithë Tirana verës. Mm-hmm. Pra ata që ti i gjen dimrit në Tiranë, i gjen verës në dhërmi, në Jal, në Llaman, në Kudiu, në gjithë pjesën e jugut të rivjerës së bukur, ndërkohë që ose në Vlorë, për shembull, nga Lungomare deri tek plazhet me radio, Nufër, Adhim, deri sa zbret Llogaran, ndërkohë që të huajt me kohë, për shembull, kishin filluar të eksploronin plazhet e Porto Novës me hiking, me çanta shpine, me çadra, me kampera, me mjete pothuajse rrethanore, në një kohë që shumica dërmuese e pjesës shqiptare që udhton nuk e njihte fare Porto Novën, kishin shkuar deri në Zvornec, kishin vizituar ishullin, manastirin, kishin parë deri diku një pjesë e tyre flamingot që erdhën vonë, mm-hmm, në liqen, në lagun, ndjes, edhe në momentin që pastaj diku shkoi pak më përtej, domethënë vazhdoi atë rrugën e pashtruar, pa që atje kishte një një oaz mrekulli natyrore me thyerje gjeografike të mahnitshme që shpesh herë po ti fotografosh ose ti filmosh nga afër duket sikur nuk je në Shqipëri, po jenë diku në Uta. Mm-hmm. Dhe këtë gjë e bën fillimisht të huajt. Tani që u zbulua fare, do me thënë, se erdi puna që Portonova dhe Sazani do na ikin pas një farë periude nga zgjedhje tona të destinacioneve bregdetare, unë shpresoj që kjo gjë të vi sa më vonë që të kemi mundësi të shijojmë, pavarësisht se kjo është pastaj një çështje tjetër që duhet diskutuar me përfitime financiare ose jo, mm-hmm, por fakti që e zbuluan të huajt para nesh mbetet, domethënë qëndron. Pse ndodh kjo? Shiko, është edhe një gjë që po mendoja, Florë, që shumica prej nesh kanë vetëm një herë pushime dhe qëllojnë që ato pushime t'i kenë vetëm gjatë verës. Edhe kjo edhe ndoshta, është ai momenti ku thjesht duan të shkojnë, të qetësohen, edhe mos kenë asnjë aktivitet tjetër. Jam shumë dakord me këtë, por edhe kjo është bërë pak legjendë. Kjo pjesa që kemi vetëm një herë pushime, edhe ne kemi festa shumë, kështu që ka dhe ditë gjatë javës që mund të rëmbejmë. Kemi qenë të detyruar të ndryshojmë kalendarin tonë të udhëtimeve, që do të thotë shkojmë gjithmonë kundër rrymës. Pra në qoftë se gjithë Tirana del të premte mbas dite dhe kthehet të dielën në darkë, mm-hmm, ne dalim në fillim të javës, flas gjithmonë për verën, ë? Dalim në fillim të javës dhe kthehemi. Pra në një kohë që autostrada në korsin X e drejt jugut është plot, pjesa tjetër është bosh dhe ne kthehemi të qetë në Tiranë. Të njëjtën gjë bëjmë me veriun, pra me Shkodrën, me Shëngjinin, me Velipojën. Dhe përpiqemi që të le të themi të menaxhojmë fluksin, sepse daljet të premte në drek nga Tirana janë masive, që do të thotë jo të gjithë njerëzit presin që të bëjnë vetëm këto një palë pushime. Ato mund të jenë pak më të gjata, një javë, 10 ditë. Pam. Por fundjavat i shijojmë të gjithë. Dhe pse të mos shkosh një fundjavë në plazhet
jo popullore të Vlorës, se unë dalova në Portonova, por nga Portonova deri në grykderdhjen e Vjosës janë gati 20 kilometra të tjera plazhe të pashfrytzuara fare, për shembull, të cilat, po për shembull, plazhi i Pishporos dhe i Delisufit, që janë pa e kaluar grykderdhjen e Vjosës, pa folur për pjesën e Firit që është Darzeza, Semani, Pishporo tjetër e Firit, se janë dy Pishporo, një nga Vlora, një nga Firi. Dhe gjithë kjo vi bregdetare ranore me rër kurative, pra me rër shëruese, kundër një sër smundjesh kryesisht reumatizmale, pra të kockave, është një plazh shumë i mirë me natyrë familjare, ku njerëzit mund të paguajnë pak, mund të strehohen rreth bujtinave ose shpive që japin banorët e zonës në të dyja anët e lumit. Më thënë, është një zonë fare e pashfrytzuar nga shqiptarët. Tani, edhe ajo zonë, si në rastet klasike të tjera, ka filluar të shfrytzohet dhe të frekuentohet nga të huajt. Gjithë ajo zonë fshatrash aty po mbushet nëpërmjet platformave të rezervimit të hoteleve dhe të shtëpive, pra të Booking dhe Airbnb, ka filluar të mbushet dhe ti shikon rëndom makina 4x4, furgon familjar, kampera, që shëtisin dhe po e popullojnë gradualisht atë zonë. Kur të kujtohemi ne shqiptarët për të shkuar për të bërë plazh në Darzez, fjala vjen, të huaj do ken ikur që aty dhe do ken filluar të zbulojnë një zonë tjetër. Një zbulim i bukur ishte edhe Bashtova, që po më tregoje, okay, ne i njohim Bashtovën nga Kalaja e famshme, unë e kam vizituar shumë vite më përpara, por përveç Kalas kam zbuluar edhe atë plazhin e bukur. Por që me sa duket nuk është një plazh aq popullor. Jo. Ende. Unë në fakt bisedën ndesha ta filloja nga Kavaja dhe që të bëhesha edhe pak lokaliste, domethënë të flisja për zonën time, po ja që na rrëmbeu biseda dhe fillua me Elbasanin. Edhe kur bëhet fjalë për bregdetin e Kavajës, të gjithë ne i turremi golemit, shkëmbit Kavajës, malit të Robit, domethënë që është pjesa më e segmentuar, por sigurisht edhe më e populluar në kuptimin e infrastrukturës turistike. Pra, aty janë resortet e mira luksoze, aty është turizmi. Duket sikur nuk lëvizim shumë nga ajo comfort zone, e rehatis aty janë bërë shëtitoret, pra tashmë zona është bërë vërtet shumë e bukur, edhe le të themi që një palë pushime, qoftë edhe me i zgjedh, domethënë për 7 ditë apo 10 ditë, ja vlen në atë zonë. Ama ne kemi Karpnin, pra Kavaja ka segmentin, pastaj Karpën Spile, madje edhe Matan Spiles derisa shkon në kufi me Divjakën, pra që është pjesa e Bashtovës. Janë një sër plazhesh, që është plazhi i Kalasë Turës, plazhi i Fërsilukut, plazhet që janë përtej plazhit Gjeneralit para dhe pas. Por edhe vetë plazhi i Gjeneralit që janë zona natyrore, domethënë janë monumente natyre të rrethit, pra të zonës turistike të Kavajës, të cilat mund të shfrytëzohen në mënyrë familjare, sepse jo domosdoshmërisht ti duhet kesh aty shezllone dhe çadra për ta gëzuar ose për ta shijuar një plazh. Është më bukur. Ne kemi harruar se sa bukur është të shtrihesh në rër, edhe të shijosh, le të themi, të mirat që t'jep mirat shëndetësore në ratë parë që t'jep gjithë ky bregdet i gjatë me kilometra, por edhe nga ana natyrore ose peizazhore, zona është aq e bukur sepse bregdeti nuk është ranor, por është gjithë i gjelbër, domethënë është kodrinor. Edhe ti të bësh për shembull plazh gjithë ditën dhe mbas ditëve ose mëngjes herët të shfrytëzosh gjithë ato pyjet me dafina, me ilçe që janë të gjitha monumente natyre, të bësh hiking, pra ecje në zonë, në mëngjes dhe të marrësh gjithë atë jodin e pastër. Është fantastike. I cili është gjatë gjithë ditës i pastër në fakt, sepse nuk ka le të themi elementin njerëzor që ta ndos. Kjo është një gjë që shfrytëzohet shumë pak, as 0.1%. Vinë të huajt na bëjnë festivale në Bashtovë dhe ne merremi gjithë verën me se vinë, pse heqin rroba, pse rrin kështu, pse rrin ashtu, pse pin hashash. Ndërkohë që ata vinë vetëm 10 ditë ose 2 javë. Dhe gjithë pjesën tjetër të verës, ato plazhe rrin kot, nuk i shfrytëzon asnjëri. Do të pyes pas pak edhe për pjesën e veriut, edhe se çfarë mund të përzgjedhim qoftë në këto fundjavat e gjata apo edhe gjatë verës, por fillimisht do të shkojmë tek një këngë DJ Danko. Jo, kemi publicitet dhe rikthehemi sërish. Flora, tani dua të ndalem pak te pjesa e veriut të Shqipërisë. Edhe normal, duke qenë se jemi në sezonin e verës, do të kem kënaqësinë të ftoj edhe herë të tjera për të ndalur ndoshta në vende specifike edhe për të mësuar më shumë detaje. Por nga veriu, unë jam njëri për shkak që veriu e njoh shumë pak, mund të them, jo shumë. Okay, tani ti dhe shumë dëgjues të tjerë ndoshta po pristin që unë të them Thethi, Valbona, Vermoshi, Lëkusha. Në fakt jo, sepse e para, edhe këto destinacione, verës tashmë i ke plot, që do të thotë, e para do kesh vështirësi për gjetë akomodim. Sepse janë destinacione që rezervohen shumë herët nga të huajt,
dhe në qofë se do t'i shtonim opcioneve të akomodimit, çadrat ose këto shpizat e drurit, të cilat gjithashtu besoj se duhet jenë të zëna, unë do shkoja drejt alternativave më pak të njohura, që mendoj se do t'a bënin udhtimin ose qëndrimin ose pushimet shumë më interesante. E para, Verilindja, që do të thot, Dibra dhe Kuksi janë dy qarqe të cilat kanë alternativa pa fund, që tek Lura, e cila sa do që tjetë e njohur si emër, nuk është ende një destinacion shumë i frekuentuar nga shqiptarët për pushime në zonë parkun kombëtar të Lurës. Fatmirësisht aty tani janë bërë disa bujtina. Dhe është besoj një alternativë mirë për ta zgjedhur për pushime, se pastaj se çfarë të bësh në Lurë gjatë gjithë këtyre ditëve që ti je pushim, është e kot që unë t'i jap alternativa, sepse dihet se çfarë mund të bësh, domethënë që mund të vizitosh gjithë liqenet, mund të bësh ecje në pyjet e Lurës, në malet e Lurës etj etj. Ti mund të zgjedhësh mirëditën për shembull si një alternativë shumë interesante, sepse një sër bujtinash janë hapur në fshatra të ndryshëm të mirëditës, dhe mirëdita ka tashmë një zyrë informacioni turistik qendrore nga e cila ju mund të merrni shumë opsione se ku të shkoni ose të bujtni, po themi në fshatrat e mirëditës. Kuksi gjithashtu, i cili po bëhet ose është bërë i njohur përmes shtegut të ngjyrave, që nuk është gjë tjetër vetëm një segment i shkurtër i gjithë itinerarit korab koritnik, që të çon nga Kuksi deri në liçenin e Ohrit përmes fjetjeve nëpër fshatrat natyrore, rrëz korabit, në çaj, në shishta vec, domethënë në të gjithë pjesën e fshatrave të Kuksit që nuk para. Është një zonë shumë e bukur, është një zonë e jashtëzakonshme. Po fotografoj kujtimet e mia. Ti në maj, pra ti mund ta fillosh qysh në maj, të shkosh të vizitosh Narcizët, që është ajo zambaku i poetit, që janë në Xhibër dhe në shishta vec, janë dy pikat kryesore ku ti mund të shkosh të admirosh fusha pa fund me zambak, ata që janë tani agjencit kanë shpikur ose kanë krijuar dhe turin e luleve, pra që ti çka. Shtegu i ngjyrave në vetvete është një prej zonave më të bukura të Kuksit. Po ti me qendër në qytet, pra ti edhe në qytet po të qëndrosh dhe ti je i lidhur me gujdat lokale të zonës, ti mund të vizitosh çdo ditë një destinacion të ri. Po ti mund të shkosh të flesh edhe në korab. Iku Kuksi, Dibra dhe Mirdita, që janë Verilindje. Puka është një destinacion i jashtëzakonshëm, me rinovimin ose rilindjen, ndaç me thonjza, ndaç pa thonjza, të qytetit, që është një qytet i vogël me arkitekturë alpine, të duket si një qytet i vogël gjerman, Puka, sepse nuk janë bërë ndërtime masive, sigurisht edhe për shkak të emigrimit, do të thonë aty s'ka kush të jetojë, po ata pukjan që janë, janë përpjekur që le të themi t'ia shtojnë vlerat qytetit të tyre, janë bërë bujtina ose hotele të vogla familjare brenda në qytet. Është rikonstruktuar gjithë parku i qytetit me në zemër liçenin, pra liçeni është një epiqendër prej drejt cilit ti mund të bësh ecje shtigje, po ti mund të shkosh në fusharës, ti mund të shkosh në dardh, pra ti mund të shkosh në bujtina të ndryshme të fshatrave të ndryshëm të Pukës, duke qëndruar në Pukë, edhe duke bërë aktivitete të ndryshme me sigurisht me bazë natyrën. Iku dhe Puka. Dhe kjo është e bukur, sepse natyra është aq e bukur, edhe të ofron aq shumë kënaqësi dhe relaks. Sigurisht. Në kohë, kështu që është mirë për ta shfrytëzuar. Pra kemi në fokus ngjyrën jeshile dhe ngjyrën blu. Megjithatë, marrim Shkodrën si epiqendër pushimesh. Shkodra gabimisht për një kohë shumë gjatë shihet si stacion ditor. Domethënë njerëzit ulen, pinë një kafe në Shkodër, shkojnë deri te Piazza, te Pedonalia, e cila është mbushur plot me hotele dhe bujtina jashtëzakonisht interesante, të cilat mund të shfrytëzohen edhe si turizëm arkitekture, turizëm urban, turizëm historik, si të duash ti, sepse çdo shtëpi që është vënë sot në dispozicion si bujtinë ose si hotel butik, ka një histori nga mbrapa. E kupton? Hoteli qendror i qytetit, i cili ka ofruar me vite arkitekturë karakteristike, është shtëpia e poetit njohur Filip Shiroka. Pra ka ca elemente të cilat ne shqiptarët, po po, nuk dua ta them këtë gjë kështu si konotacion negativ, sepse më duket sikur gjithmonë i vihemi që ja ju s'dini, s'bëni, s'doni. E kupton, s'doni të dini ose të informoheni. Por në fakt e vërteta e trishtuar është pak a shumë kështu. Tashmë edhe në Shkodër ka ndryshuar pak situata. Është vënë në funksion gjithë liçeni, mendo. Të kesh, më thon, një liçenë si liçeni i Shkodrës, si liçeni më i madh në Ballkan. Dhe të mos kesh dëshirë të bësh pushime për shkakun në Shirok ose në Zogaj. Pra, me qendrim në Shirok dhe në Zogaj, ti edhe bën plazh në liçen. Tashmë janë bërë dy anije turistike nga ato, do të thonë që të bëjnë xhiro
për rreth gjithë liçenit. Ka agjenci ose guida lokale në Shkodër që të çojnë ty të vizitosh zambakët e liçenit, të bësh kajak, të bësh ture ujore, domethënë të bësh aktivitete pafund. Të vizitosh gjithë bregun e Bunës. Pra, edhe ta vizitosh edhe ta lundrosh Bunën, të shkosh deri te kisha e Shirgjit. Domethënë ka aq shumë destinacione që janë të lidhur ngushtë me natyrën, saqë ti. Edhe të ofrojnë alternativa të ndryshme kënaqësi, ha, jo vetëm që të pushosh në shiro, për shembull, është kaq bukur saqë ti mund të plotësosh të gjitha nevojat të cilat i plotëson në dhërmi. Ti lahesh në det, lahesh në liqen. Liqeni është akull i pastër. Pra, është kristal i pastër. Është një, domethënë, është i populluar në mjaftueshëm. Pra, nëse ti do, le të themi kallaballek, me që jemi në Shkodër, po e them si shkodranët, ti bën xhiron e darkës në Shiro, domethënë që edhe duke u rikonstruktuar si shëtitore, të jep ndjesinë të bukurës, pra të estetikës. Ose mund të rrëmbesh një biciklete dhe të shijosh si shkodranët din të bëjnë. Në mënyrën absolute, ti ke 100 alternativa për të shijuar pushimet bukura, pa që e nevoja që t'jen as masive, as të zhurmshme, as të mërzitshme, as që të të prish pun trafiku, as me atë upsit dupsin që e ke gjithkohon pas veshit në dhërmi, do të thonë, unë nuk e di si bën ti plazhat janë korrik dhe në kusht. E kupton? Dua të të bëj një pyetje. A ka një rregull të artë se ndonjëherë disa vende që ne i vizitojmë për herë të parë duket sikur nuk mjaftojnë disa ditë, por duhet më shumë se kaq. A ka një rregull të artë se sa ditë janë ideale për të eksploruar një zonë të caktuar? Nuk ka një rregull të artë, po bazuar mbi lejet e zakonshme ose mbi mundësinë e pushimeve që merren në verë, ne e dimë sot që modeli i pushimeve që ofron edhe Shqipëria mund të jenë, për shembull, nëse administrata publike ose institucionet kryesisht bankare, kompanitë mëdha që veprojnë sipas ligjeve të shtetit për sa i përket edhe pushimeve, mund të kenë 21 ditë pushime. Dikush merr 10 ditë në verë, 10 ditë në dimër. Dikush jo, e kisha në këtë aspekt. Pra, unë shkoj në Vlorë. Nuk ka edhe, një formulë. Nuk e kam parë ende këtë dhe ende këtë. Do rritet sa ditë. Nuk ka një formulë eksakte. Nuk ka një formulë eksakte. Prandaj thashë që një javë pushime ose 10 ditë pushime vihet zakonisht si etalon matës, sepse kaq pushime kemi në dispozicion. Se shiko, paradoksi është që ata që punojnë mund t'i lejojnë vetes bëjnë pushime, se kanë edhe mundësinë financiare. Ata që nuk punojnë, ndoshta e kanë kohën në dispozicion, por nuk kanë para mjaftueshëm për të bërë pushime. Kanë kohë, kanë kohën për lëvizjen e tyre. Sigurisht, sigurisht. Pra, binomi është i tillë, domethënë që ty të detyron që ti të shfrytëzosh ato pushime që ke. Ama, nisur nga me që përmende, Vlora, Saranda, por unë mendoj çdo qytet turistik i Shqipërisë ka mjaftueshëm alternativa që të bëjë ty të rish edhe 10 ditë edhe 20 ditë po desh. Nëse ti shkon në Berat për shembull, qëndron në qytet, akomodohesh në një prej hoteleve ose bujtinave të lagjeve karakteristike Mangalem, Kala dhe Goricë. Ti mund të shkosh deri në Gramsh nëpërmjet Beratit. Ama kur them deri në Gramsh, ti një herë duhet të eksplorosh Tomorin, ti duhet të eksplorosh gjithë kantinat rreth e përqark Beratit. Ti duhet të eksplorosh fshatrat karakteristik që ka Berati, pra Roshnikun, këto fshatrat e tjera rreth e përqark, më kupton? Janë destinacione të cilat kërkojnë të gjitha një ditë në dispozicion. E kupton? Do thosha, sikur shtat prej tyre i thon 7 ditë në dispozicion. Është mirë për të parë dhe për të shijuar gjëra ndryshe. Ne kemi ardhur në fund e dashur, unë oh, të falenderoj shumë që ishe me mua, do të rikthehemi sërish edhe për të ndalur thash në disa vende specifike dhe për disa këshilla më të gjata. Me shumë kënaqësi, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ditën mbarë dhe ty. Ndërkohë miq, ne kemi ardhur në fund edhe për sot, unë dua t'ju falenderoj të gjithëve për dëgjimin, gjithashtu dua të falenderoj mikun tim për te xhami Digi Danko dhe në mos harroni, ne nuk mund të bëjmë gjëra të mëdha në këtë jetë, por mund të bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe.